filloi viti që kurse Partia e Punës dhe Qeveria Shqiptare propaganduan më të madhe mekanizmin e ri ekonomik, ose vetë financimin. Për mua, ky vetë financim, s'është gjë tjetër, por një vetë administrim, teori dhe praktik që më parë u kritikua dhe kundërshtua kategorikisht punat e parti si teori e praktik kapitaliste. Për zhvillimin bazë të kësaj praktike pune, unë mendoj se duhet kërkuar që në krye të punëve. Të nderuar miq, mirëmbrëma. Ju përshëndesim përsëri në Fokus në këtë sezon të ri, çdo të hënë dhe çdo të henjte. Urojmë që kudo të jeni ngrohtë, nëse jeni duke na ndjekur, të paktën keni drita. Ky vit filloi me një motë me të vërtet të ashpër në të gjithë Europën, por sidomos në Europën lindore, por dhe në Ballkan. Natyrisht nuk ja dëshirojmë askujt të vuajë nga arsye madhore, arsyet e motit, arsyet e kohës, kudo që ndodhet, si në veri apo në jug të vendit. Por natyrisht ky ndryshim i beft i motit nxjerr dhe diçka tjetër. Për vite me radhë, profesor, doktor, shkencëtar, politikan kanë trumpetuar për ngrohjen globale. Madje janë përfituar me miliona, mbas edhe miliarda dollar, duke bërë një lloj propagande se bota po ngrohet. Unë e mbaj mend në Washington me kongresmenin Dana Rohrabacher, një pro-shqiptar konservator, i cili nga një debat në Kongresin Amerikan në Washington DC, thoshte që është thjesht një propagandë të majtës amerikane, të majtës botërore, sepse në 100 vitet e fundit, siç thoshte Dana Rohrabacher, temperatura botërore është rritur vetëm 1 gradë. Natyrisht që moti i vështirë dhe i ashpër krijon probleme, dhe gjithkush do donte që shteti të funksiononte në mënyrë të tillë që të mos kishin probleme, por kjo ka ndodhur vetëm në Gjermani dhe në Zvicër, dhe vende të tjera janë dorëzuar, duke filluar nga Rusia, duke të vazhduar në Bullgari, në Rumani, në Serbi. Ne kemi parë pamje me të vërtetë, dhe pamja që na ka tronditur shumë është ajo familja shqiptare në Kosovë, në atë fshat ngjitur me Shqipërinë, ku të paktën mos gaboj 10 viktima dhe një vajzë, një yll, një vajzë shumë e bukur, e cila e shpëton. Një mrekulli e Zotit, do të them. Në qoftë të shikojmë në arenën ndërkombëtare, në Amerikë vazhdon gara para eliminatore për të zgjedhur kandidatin që do të jetë përballë të pamundurit Obama, dhe mormoni Mitt Romney ka psuar një tishez, një rënje, po ngrihet Rick Santorum, i cili përfaqëson social-konservatorët amerikanë dhe ka shumë shanse që të jetë ai përballë Obamës, këtij elokuenti, i cili sipas medias amerikane do të jetë dhe mund të jetë përsëri fitues. Në qoftë se shikojmë një vend fqinj, në Itali është festivali Sanremos, nuk e di për brezin e sotshëm, por brezi im, brezi përpara 90-s, Sanremon e priste si një eveniment të madh. Kemi qenë me fat sepse teknikisht mbas transmetimit rreth orës 10:30 të televizionit shtetëror shqiptar, në atë kanal dilte Rai Uno, atë kanal që ne quanim 10-a, ishte një përforcues tek Hotel Tirana, dhe ne kemi ndjekur Sanremon bardhëzi. Ishin mesazhet e vetme nga bota e lirisë që vinin në Tiranë ose në çdo vend që ndiqej ai kanal italian. Tani kemi kushte të tjera, tani mund ta shikojmë në digital, jo më bardhëzi, dhe përsëri ishte një dhuratë, do them, për brezin ton, dalja e Adriano Celentanos, e këtij 73 vjeçari, i cili këndoi të paktën 5 ose 6 këngë, dhe ai mbetet genial, do të them, për sa i përket muzikës, por dhe është filozofik. Celentano qëndroi rreth 45 minuta në skenë, foli shumë, jo vetëm nuk foli për muzikë, foli për politikën, ishte i ashpër jo vetëm ndaj Berlusconit, të cilit i tha edhe maskara që u largua, po edhe ndaj Sarkozys dhe Merkelit, dhe sipas Celentanos ai tha shumë mirë që Sarkozy dhe Merkel ju ka kërkuar qeverisë greke që ne do t'ju japim borxhe sërish me një kusht, që ju të bleni armatime tek ne. Dhe sasia armatimeve greke është e madhe, nuk është e vogël. Dhe Adriano tha, e duam ne Europën të jetë kaq cinike, dhe mbase ka drejt. Ajo që do të theksoja tek monologu i gjatë i Celentanos ishte qëndrimi i tij ndaj, jo ndaj fesë, po ndaj prithërimeve. Ai tha diçka të bukur që vdekja nuk është fundi ynë, tha Celentano. Vdekja është pragu fillimit diçka e tre. Dhe përse, thot, priftërinjt nuk flasin për atë që duhet flasim shumë për botën e përtejme, parajsën,
i ashpër ishte edhe ndaj medias italiane dhe reagimi që natyrisht të nesme në median italiane, por audienca, kur Celentano është në skenë, është mbi 20 milion shikues, dhe ai hyri me një montazh më të vërtet brillant, montazh perëndimor do thoja, amerikan, dhe e filloi me bombardime dhe ai ndjen një lloj fatkeqësie për këtë botë që po sundohet nga padrejtësia, siç tha ai, nuk ka i lartë dhe i ulët, gjithë njerëzit janë njësoj, tha Celentano, për ka të drejtë dhe të padrejtë. Dhe gjithmonë kur flet Celentano krijon polemika, fakti që ai kërkoi të paguaj 750.000 euro, që ka shumë gjasa të dhuroj, solli si objekt debatesh, se sa shumë paguhen yjet që vinë nga Amerika. Mjafton t'ju them që De Niro vetëm për 20 minuta ishte paguar 400.000 euro. Kjo është forca e rajt, pra kjo ishte sa i përket çfarë ndodh, se ne duhet dimë ç'na ndodh me fqinjët, me një vend mik siç është Italia, dhe natyrisht çfarë ndodh në Amerikë që do të vendos kush do të jetë president, ndërkohë që Sarkozia do të jetë përsëri përfaqësuesi i asaj djathtës franceze, por betejë është midis tij dhe të majtit, kandidatit të majt, por edhe vajza e Le Penit, e cila përfaqëson votat e ekstremit djathtë që ndikojnë jo pak, sidomos në raundin e parë, dhe le të presim se çdo të ndodh më vonë, zgjedhjet atje janë në 6 maj. Ndërkohë nga kjo truesë, unë kam pasur nderin të kem baletën pikërisht për të trajtuar disa tema historike, jemi në 100 vjetorin e mëdhetësisë së Shqipërisë ose pavarësisë, po i themi. Dhe unë natyrisht jam munduar të bie në fokus çfarë ndodhi në 22 vitet e fundit mas 90-s. Folëm për demonstratin e heshtjes, folëm për fjalimin historik të dyshkurtit në baletës kur kundërshtoi me forcë mos hyrjen e Omonjes si subjekt politik në parlamentin shqiptar. Sot do dua të ndaj me ju një eveniment tjetër, një ngjarje, do të them që përsëri ky brez që është 20 vjeçar nuk ka se si ta di, sepse historia tek ne nuk po shkruhet siç duhet. Në vitin 90, në fillim të marsit, ndodhi diçka. Statujës së shëmtuar të Gjeorgjanit Stalin, dikush i vuri disa kallëpa tritoli për ta hedhur në erë. Sot mund duket diçka e thjeshtë, por që kjo të ndodhte në fillimin e vitit 90, kur diktatura akoma ishte e ashpër, kur në kufi vriteshin djemë dhe vajza, ishte diçka larg reales. Kush do të ishte ai që do të guxonte deri në këto kufi? Kur e kam cekur për të parë këtë temë, kam marrë një mesazh nga bujar në Albani, i cili sot është në studio, sepse të jem real, ishin hedhur dhe teza për ta minimizuar këtë akt ndaj statujës të diktatorit se gjoja, në lojë kishte qenë dhe sigurimi i shtetit. Ai sigurimi i shtetit që në fakt ishte aq i dobët sa nuk e gjeti dot autorin e vënies tritolit. Në Albani sot është me mua dhe do dua fillimisht si ju shkojnë ndërmendje të ndërmenit këtë hap që në qoftë se do t'ju kapnin, do t'ju kushtonte shumë rënd. Shiko, më vjen mirë që mbas shumë viteve që kemi tatuar për herë të parë këtë akt, më ftoni përsëri dhe është nderi im që t'jem pranë jush si një korife, ja u them me plot bindje, sepse Robert Pabën e njohin të gjithë si një korife të antikomunizmit që në fillimin e viteve 90. Dhe vërtet ashtu ishte, brezi tani, sidomos të rinjt, unë na merr mendja që nuk e kuptojnë se çfarë vuajti ky popull përgjatë gjithë diktaturës së pas luftës së dytë botërore, ose më saktë diktaturës së Enver Hoxhës, e cila ishte ulur këmbë kryq në mes të Europës së civilizuar. Mirë po, ky diktator nuk ishte vetëm, ky mori shkas nga diktatura e babait ose vllait të tij më saktë, që vinte nga Uralet apo Kaukazet apo nga cari rus, i cili për të thënë të drejtën nuk kishte asnjë gjë të përbashkët me kohën e mirë dhe klimën e mrekullueshme që ka Shqipëria me atë sistem dhe me atë mentalitet komunist të cilët ne e përqafuam.
vetëm për shkak të brutalitetit të një njeriu i cili quhej Enver Hoxha, por për hir të vërtetës të themi dhe për neglizhencë të gjithë patriotëve të ndershëm, të cilët në atë kohë i kishin vënë shpallot që nga regjimi i mbretit Zog Shqipërisë dhe kishin bërë një shtet të paktën në atë kohë i cili kishte baza dhe të gjithë e dimë që koha e Zogut ishte një kohë vërtet e florint, ku pasaporta e Zogut shkonte në Amerikë, ju e dini mirë, paraja e shtetit shqiptar shkonte në tërë botën dhe ne kaq Shqipëria, Europa ndan dy kampe, bota dy kampe dhe shqiptarët përfaqësuan antifashizmin, domethënë në atë kohë ishte progresive, e keqja erdhi mbas 44-s. Fillimisht kundra gjermanët, kundra italisë, ishte normale në atë kohë dhe shumë nga brezi liceista, ata nuk i fajsojnë, por a duhen fajsuar shqiptarët që pranuan Enver Hoxhën. Tani është e thjesht ta themi sot. Dhe unë sot jam më i bindur se kur që brezi prindërve dhe gjyshërve tanë nuk është se kanë qenë ose ne jemi më trima se ata, as pak. Për hir të fëmijëve, të nipërve, ata kanë pranuar dhe kanë heshtur. Nuk ishte e thjesht diktatura që e egur, merri rastet edhe episodike, arratisej dikush, internoi gjithë familja. Në qoftë se e analizon sot, atij personi ke drejt i thuash egoist. Ose dikush që dënoi për agitacion e propagandë, thjesht për një fjalë trëndom, që s'ka patate, s'ka domate, e vuante gjithë brezi. Pra, të qenurit kujdes në atë kohë, unë nuk do ta merrja sot për mbështetje të diktaturës. Shpesh herë gjërat janë të shkruara, populli është popull, duron. Nuk jo pak janë vrarë. Fat hyn, një njeri i keq e merr për skeq vendin që drejton. Kjo qelloi me Shqipërinë. Por unë do doja këtë që në mars, unë e mbaj mend në atë kohë, ishte kohë amoku, hapja, paskush nuk e dinte si do shkonte Shqipëria. Ne kishim parë Ceaușescun, kishim parë arratisjet masive të hungarezëve, të gjermanë lindorëve, prisnim të ndodhte diçka në Shqipëri. E them me bindje që u mashtruam tek Ramizalia, kujtuam se ky njeri do të bënte hapjen e madhe, por në fakt, duke parë faktet sot, që ai vriste në kufi, tani si mundet, ju punoni diku në Xhenjon, mos gaboj? Tani një punëtor i Xhenjos që mendon të vjedh dinamit, do ta vete stalinit. Pikërisht. Shiko, në kufin të çmendurisë për kohën, për të thënë të vërtetën, ishte vërtet në kufit e çmendurisë, sepse mund kisha një revolt, isha arritur me urrëtitjen kundër atij regjimi, sepse që nga gjyshi babaj më kishin mëkuar. Ishin me mirë atë tillë, nuk ishin vetëm ju që kishin vuajtur. Gjyshi kishte ndetur 20 vjet në Amerikë, kishte emigruar dhe për hir të së vërtetës kishte prur para dhe kishte bërë investim, kishte bler toka, pasuri, të cilat u një morën. mulli të vjetër të cilën natyrisht ja sekuestruan, ja mori regjimi komunist pa asnjë të drejtë, por në këtë kuadër duhet të them që e prekët ju pak përpara punën e luftës nacionale shqiptare, që ne kishim inkuadruar në atë linjë. Por u harruan shpejt. Tani të vim te marsi 90-s. Po, pikërisht ajo urrëtia që mua pate bashkëpunëtore ishte vetëm. Se në atë kohë kishe bashkëpunëtor ishte rreziku që edhe mund tregonte. Unë mua më vajti në mendje kjo punë që të bëja diçka që të ngelej në kujtesën dhe në prag fillimet e demokracisë të cilat ne me gjithë censurën, e rrept që ekzistonte nga regjimi komunist për të mos bërë asgjë në televizionin e shkret që kishim bardhëzi dhe me atë radion e çal, por ndodhin gjëra të mëdha të cilat ne i dëgjonim nga radiot e huaja. Ishte Zëri i Amerikës. Zëri i Amerikës ishte kushtrim, Vatikani, Deutsche Welle, kjo BBC-a, domethënë ishin një sër radiosh të cilat me ato radiot e vjetra ne që vinte zëri e ikte. Po, se ishin me valë shkurtë. Natyrisht, të tëra ishin të prerë, televizioni ishte i prerë, kush du guxonte të bënte kanoqe në një gjë, do e psonte me agitacion propagandë, do ta dish. Dhe të gjitha këto, unë po shikoja ç'po ndodhte në Shqipëri. Njerëz të cilët iknin rrugëve të uritur, njerëz të cilët ky popull po katandisej. Kishte arritur aty ku s'duhet. Aty ku s'mbante më. Për një moment mendon që do të vë tritol tek Stalini. Jo tritol s'kishte dinamit. Dinamiti ishte gjë e rrallë vërtet.
Në të gjitha repartet ushtarake përdore dinamit, por që të hynte të dilte nga depot e ushtërisë. Kishte një procedurë. Kishte procedurë, kishte firmosje, kishte sasinë që do dilte, do hynte, përdorimin e tjerë. Çfarë punë bëni ti? Fati im e gjeti që në atë kohë, unë të kisha një makinë të një komandanti, punoja shofer me një komandant të Gjenjos, të cilët më mundësonte dhe më jepte mundësinë që të futeshe në ato rikonucionet që bënim ne për tunelet e famshme të mbrojtjes strategjike e tjera të cilat po kalben tani, miliardat që ne harxuam për ato. Ku e kishe idenë ti që mund gjej dinamit? Pikërisht. Kishe thënë dikush apo jo, vetë duke parë kallepet e dinamitëve të cilët ishin nëpër këmbë, aty më vete mendja të bëj diçka të cilët të pasqyronin që të trondisin dhe të vinin një gur themeli në ngjarjet që po vinin. Po ndodhte Rumania, Hungaria kishte ndodhur, po ndodhte Polonia, gjithë Europa lindore po shkoqe, Gjermania lindore. I kthehemi dinamitit. Ku e lokalizove si vend që mund të merrej për shembull? Unë në këto tunele të cilat bënin shpimin e tuneleve, shpërtimin, ne vinim her pas here dhe unë shikoja aty harka të cilat ishin për tokë. Dhe me kujdes merja disa kallepe sot, një kallep nesër. Domthon, arriti që për një periudhë rreth një muaji unë sigurova një 10-12 kallepe. Tani këto kallepe i mbajtet në shtëpi? Në shtëpi, të fshehura, natyrisht pa i thënë njeriu sepse sa ishte për masë? Edhe me gruan nuk mund të konspiroje. Jam kurioz, sa ishte për masë? Një kallep ishte rreth 30 cm i gjatë, dhe me një diametër rreth 5 cm. Kishte një si spango? Një letër të kuqe, të mbledhur ku atje ishte sasia e plurit të dinamitit, dhe unë, duke marrë këtë sasi dinamiti, tani vendosa që të bëj diçka që të ngelte gjurmë dhe të bënde diçka që të shkërmojtë diçka në atë sistem. Atëre, duke u ndihmuar, pse tek Stalini dhe jo te Enver Hoxha? Pikërisht. Ishte më vështirë tek Enver? Jo, desha ta vë tek Enver Hoxha. Dhe do ishte më mirë që ai vampir të ishte rrëzuar në vitin 90 dhe jo në 91. Ruheshe 24 orë non-stop. I kemi ardhur vërdall sepse në lojë futa dhe një djalin e hallës student, Gazmend Llanaj, i cili sot është në Itali dhe nuk Mbase na dëgjon, e përshëndes. Mbase na dëgjon. Dhe i kemi ardhur rrotull monument. Pati frika ai kur i thatë kështu, kur i the? Jo, për një herë dakord. Ishte disident, ishte një eritrim. Natyrisht ishte sa, domethënë unë isha më i madh se ai, por ai në ato rrethet ku rrinte në ato godinat e qytetit studentit të pështira ashtu me ato kushtet mjerane, kishte dhe duke parë dhe fisin e tij që po i persekutoi për shkak të Xhaxhaj. Ai pranoi. Tani si vendoset për Stalinin? I erdhëm rrotull Enver Hoxhës rreth një javë, ishte pamundur. Vendi ishte i hapur. I hapur dukesh. Në qendër ishte i ndriçuar ishte. Pse Stalini o Lenini? Jo, pikërisht sepse Stalini ishte ai i cili si mesazh, si simbol. Sepse ishte ai i cili kishte mëkuar diktatorin ton me të gjitha veset, me të gjitha poshtërsitë dhe me të gjitha staliniste quante veten. Stalinist natyrisht sepse ai po e kopjonte në çdo qoshe. Ne kemi parë kam idenë që Stalinit i kishin vënë roje kohët e fundit. Rinde një unë e mbaj mend mirë. Jo. S'kishte fare. Jo, kishte xhiro tradicionale që se s'kishte makina në atë kohë. Kanë qenë sa ligustro, të larta. Tek Hotel Dajti. Jo, dhe tek Stalini, tek këmbët e Stalinit ka qenë sa ligustro. Mbas Stalinit ka qenë sa ligustro, disa rreth 2 metra. Pisha që janë dhe sot. Janë dhe sot. Po janë atëherë në atë kohë ishin sa shkure dhe ligustra, të cilat mbas tyre vazhdonte parkurinia. Po. Parkurinia i cili është dhe sot. Dhe kjo gjë na bëri që ne ta shikonim me imësi dhe të tregonim që vërtet se kishte edhe Stalin të tjerë nëpër Tiranë, kishte në kombinat. Ishte lart shumë. Po jo, ishte i survejuar, ishte një rreth rrotullim që 24 orë dhe atje bënin xhiro autobusat e kombinat tekstile, se kapje dot, edhe i lart ishte. Po edhe ky nuk ishte i lart ishte, kishte piedestal 2 metra, pastaj vazhdonte 3 metra monumenti. Atëherë, duke u ndihmuar nga pozicioni i errësirës, aty kishte policë, të cilët mund të kishte edhe civil që ne nuk i njifnim, por pozicioni ishte shumë i përshtatshëm për ta bërë këtë gjë. Ka qenë rreth orës 7:30-8 darkës. Sot ka qenë? Mars, do të thënë 10 mars më kujtohet, xhiro ishte tradicionale e cila vazhdonte nga qendra deri tek
universiteti. E kishin Në Tereza sot. sasinë e dinamitit rreth 12. Të sasi dinamiti. Ishte me kallëpë Për hir të së vërtetës, e hoqja nga letrat, sepse përsëri thoshja mbase letrat fluturojnë dhe gjurmat e gishtrive ngelin. do të ngeleshin dhe unë isha i kapur. Mi po, zoti Robert në atë kohë ti ke koka. Për hir të së vërtetës njerëzit i shikoja, internoheshin, burgoseshin, arrestoheshin në rrugët e Tiranës. Përfundonin në malet me gropa të dajtit që ne në atë kohë nuk e dinim se ku humbisnin. Dhe kjo ishte ajo që mua më dha spundon që të bëja diçka që edhe i fshehur, sepse ishe ekzekutuar po të kapesh. Dhe pikërisht mbas shpërthimit 5 minuta. Çfarë ndodhi tani? Dinamiti Të sa si dinamiti e mora dhe e futa në një qese plastmasi, mbasi e shkoqa, i futa me kujdes kapsolën, të cilën e kisha vjedhur po atje në para ato depo. Dhe me një, duke pyetur ashtu fshehur, zjarr vendësit e këta të dinamiteve, që sasi duhet fitil për shembull për kaq minuta për të larguar nga ato. Ata më thamë për një 500 metrë që ne duhet të kalonim, ishte një sasi rreth 2 metra. Dhe këtë sasi fitili ne e vum 2 metra dhe mbasi e bëm me balt, që në asnjë mënyrë me karkasë metalike, sepse po ta kishim me karkasë metalike, ciflat mund të vrisin njerëz. Ne s'kishim faj të varfrit. Si ishte akt terrorist. Ai ishte akt terrorist, pastaj nuk mund, ne deshëm të bëjmë diçka që mund të ta idhim atë vampir. Atë vampir i cili pa të drejtë ishte ngulur në sheshet e qyteteve dhe të gjithë atë dheutim. Atëherë, dhe ngjante vampirit ton. Tani, sa kile ishte afërsisht kjo, sa kilogram? Shiko, aty bëheshin rreth 1 kile dinamit, plur. Dhe atë kishit pyetur dikë që me 1 kilogram dinamit sa do ishte forca? Shiko, unë edhe frikën e kisha, po dhe amatori ishin, edhe nuk mund të pyesja kështu apo fare, sepse do dukej që dikush ta ka pyetur dhe patët frikat natë tani kur ishit me dinamitin me vete? Asnjëherë nuk kam pasur frikë. Po as kushuriri. Të dy vendosën bëjnë diçka, por natyrisht edhe të kujdesur që të mos e paguajnë. Vajtet e këmbë, tani jemi të këmbë të Stalinit. Keni dinamitin në dorë. Dinamitin çfarë ndodh? E morëm nëpërmjet parkut të rinia nga mbrapa, në errësirën e plot, sepse ndriçimi ishte gjithmonë përpara te rruga. Përballë ishte Lenini. Baballarët e tyre nuk i vram sot. I kemi vrarë gjatë 40 vjetëve që i kanë shkuar, 45 vjetëve. Atëre e lam poshtë pjedestalit dhe ndezëm me vrap fitilin. Në kohën që ndezëm fitilin, llogaritëm tash që ta përshkronim me vrap të gjithë pakullnia deri te shallvarët. Në kohën që ne dalim te shallvarët dhe morëm kthesën për të dalë tek lidhja e shkrimtarëve dikurshëm, të cilës sot është parku, është Ministria e Sporteve, Turizmit, çfarë është. Atëherë kemi dëgjuar një shpërthim gjigant. Shpërthim i cili ma merr mendja që në të gjitha skutat e Tiranës. Mbaj mend. Unë kam qenë te kinema Partizani dhe e kam dëgjuar, e mbaj mend. Po askush nuk e mori vesh nga vinte. Lojrat e sigurimit kanë qenë të jashtëzakonshme. Mbas kaq vitesh edhe për ta përvetësuar atë si akt, për të thënë që nuk ka atentator që ti ketë vënë babait të Enver Hoxhës. U dëmtua statuja vetëm? Natyrisht, ka po ta uça. Pjedestali i gjithë u zverdh, sepse po ta kishin vënë te këmbët, ai do kishte hedhur, do ta kishin dërmuar plotësisht. Por dhe kaq, ishte një akt i cili të nesërmen ne rinim aty ulur, sepse asnjë se dinte se kush ishim ne. Enigme madhe. Por shikonim tufa njerëz që vinin popull të Tiranës, qytetarë të Tiranës, të cilët thoshin bravo. I lumt. Si se hodhin qenin për dhe ta thërmonin. Do thënë, pam një kënaqësi të madhe tek ata, të cilët prisin me padurim që të ndodhin ndryshime të mëdha në këtë vend, të cilat vërtet po vinin. Pati hetime tani te Xhenjo e morët? Natyrisht te Xhenjo. Pati nga absolutisht nuk u kuptua fare ajo sasi dinamiti. Por di që mbas aktit, në të gjitha magazit e Republikës, në të gjitha depot ushtarake është bërë inventar i imtësishëm për sasinë e dalë në mënyrë pirate ndoshta, por që nuk mund të bënte vaki, sepse unë e kisha marrë atje kur vija, e kisha grumbulluar me kohë përpara. Kështu që shumë ndoshta mund të kenë arrestuar, unë mbaj mend që më vonë
me një ish sigurimës të cilën peshkoja diku në një det këtej nga Shëngjini, mbas disa viteve që isha kthyer dhe nga emigracioni nga 94, duke peshkuar, më tha, pse ti je ai që ke vënë, sepse thash unë jam, ti po e di çfarë na ke bërë, më thanë. Rreth 50-60 sigurimësa të drejtorisë dytë janë pushuar. U dha urdhri të kapet me çdo kusht. Të kapet, të varret atentatori te monumenti Stalinit. Të dihet se ishin vite të cilat nuk ishte dal urdhri. Fole me tani mbas kësaj me dikë tjetër që të thojë që me asnjë. I tham njëri tjetrit që nëse do flasësh ti, të dy do vdesim këtu. Nëse do flas, do të ne kjo punë ishte në mes dy vetave. Tim Kushuriri dhe me. Dhe po ta merrte vesh një tret ne kishim ekzekutuar. Për ironi të asaj ngjarje, sigurimi i shtetit që atë mbrëmje, mbaj mend të cilë kishte hapur një 5-6 metra më tej mbas parkut Rinia, mbas Stalinit, një grop, por dukesh fare mirë që kishte hapur me lopat për të thënë që këtë sasi dinamiti nuk e kanë hedhur atje, por e kanë vënë këtu. Kur dije i fare mirë që kapota u çafë. Kapota ishte i kishin salduar, i kishin bërë tërnatën. Por prap brapanica e Stalinit gjithë e verdhur, ishte një sasi dinamiti 12 kallep, ishte diçka e madhe në atë kohë. Dhe kur e thatë për herë të parë që kishit qenë ju? Shiko, zoti Robert. Domethënë kjo ndodhi në 90. Pikërisht për herë të parë më kam thënë kur ju keni vënë në fokusin tuaj, keni vënë sepse mua nuk më interesonte akti, mua më interesonte ardha e demokracisë. Mua nuk më interesonin postet të cilat i shqyen njerëzit, të cilët erdhën pseudo-komunistë, të cilët erdhën dhe u bën protagonist të ngjarjeve, privatizuan ngjarjet e demokracisë. Nuk doja t'ia thojë. Nuk, ishte diçka që unë me zemër dhe me shpirt dhe për hatër të asaj të cilat kisha kaluar një skëter të vërtet në familje, në persekucionin e gjithë familjes, me burgje, me lloj-lloj. Pra, për herë të parë bie para 2 vjetësh. Pikërisht, juve keni vënë në digjitur. Kush e vuri dinamitin tek Stalini? Sigurimi i shtetit apo pika? Ishte thjesht një term provokativ me fjalë. Po, më kart mesazh po. Unë të kam dërguar mesazh, doni atentatorin e vërtet jam unë. I kam thënë djalit Hallos në Itali, do të dalë në televizion të vishët e ti. Bujar tha në asnjë mënyrë. Me sigurinë e shtetit, me komunistët të cilët janë akoma gjata, unë nuk merrem tha. Ta kam lënë ty bëj çfarë të duash tha, por nuk pranoj të vinë. Nëse secili është ajo që them pra, si para 90-s që durojnë, secili zgjedh reagimin që bën, mbase ka mirë. Keni folur tek zëri i Amerikës, prap jemi në vitet 90. Që të fliset e zëri i Amerikës, teknikisht njerë nuk ishte e mundur sepse ne nuk ishim aparatet telefone nëpër shtëpia. Ose do të flisje në një zyrë institucioni, për të qenë korrekt, mund flisje me jashtë, nuk që, por kam idenë që nuk flisje direkt. Natyrisht. Do të merrje centralin, ka qenë, nuk e di tani në 90, do merrje centralin, centrali të lidhë me numrin jashtë. Jo, edhe ashtu ishte në zyrat e institucioneve, për cilët do të përgjoheshin kush. Për përgjigje nuk diskutohet. Kush kishte guxim të fliste. Kur ke folur për herë të parë tek zëri i Amerikës dhe si ndodhi? Shiko zoti Robert. Jemi në 90-ën. Akoma s'kishin krijuar të famshmet parti. Po, çfarë muaj është kur ke kontaktuar për herë të parë me zërin e Amerikës? Mbas shpërthimit pikërisht ka qenë në atë natë zëri i Amerikës e dha në të gjithë potencialin e tij shpërthimin tek monumenti Stalinit. Të gjitha radiot e tjera dhe ne dëgjojmë me kënaqësi. Por mbas një 2 muajsh rreth majit, mbaj mend, që kam dhënë një intervistë për kalvarin e vojtave që po kalonte populli shqiptar. Tek zëri i Amerikës. Tek zëri i Amerikës. Tani si ndodhi? Si ndodhi? Si e mora numrin tek zëri i Amerikës? Para se numri telefonit. Ne për atë të vërtetës zëri i Amerikës ishte zëri i kushtrimit në atë kohë. Sidomos vitën e fundit është dëgjuar. Natyrisht. Ne atje vëllezërit popa ishin futur në ambasadën italiane. 5-6 vjet. Ishin rrethuar me vite. Atëherë shumë njerëz guxonin të iknin nëpër male për të aratisur. Tërhiqeshin me tela me gjemba për të bërë sensacion në popull që ja, shiko, ju nëse do të vazhdoni si këta, do përfundoni kështu si këta. I merrnin, i tërhiqnin, i hidhin për sponde. Jam kurioz, numrin e zërit. Numrin e zërit Amerikës. E jepnin numrin ata, zoti Robert, kur jepnin emisionet të cilat i kishin të përditshme, zakonisht në darkë, rreth orës 6 dhe 8 në transmetim, ata jepnin edhe numrin e telefonit. Po kush guxonte ti merrte. Ose kush kishte numër? Pas kishte telefon kështu. Telefonat fiksi kishin
drejtor, sekretar partie. Okej, ju keni numrin e telefonit, Atëre, ku e gjetët aparatin? duke marrë një aparat të vjetër nga një zyrë atje ku punonim, dhe atë duke e rëmbyer, fshehur, bëja të mundur që nëpërmjet bodrumeve të institucione, sidomos të Ministria e Bujqësisë, palesa ku ka vajtur fatura atje, se përveç se flisja me zërin e Amerikës, flisja edhe me tim xhaxhat aratisur në Australi. Nga bodrumi? Nga bodrumet. Telat që kalonin për tek zyrat nga telefonia, i merja, i këpusja, dhe merja atë telefonin tim të famshëm, e lidhja në këto, ashtu me frikë dhe shpejt. Jam kurios, kontaktuat për herë të parë, kush e doni nga krau tjetër? Eles Bibere. Po i thatë jam një shtetas shqiptar, duhet të flas për ju. Ju e hapa, ma hapët zëna. Tha, mund të marrim ne ty, tha, mos të harxhosh lek. Jo, se hajet. Nuk kam se si, dhe. Po jo, ata ndoshta nuk e dinin se ç'do. Qëllojt direkt në transmetim, apo me regjistrim? Jo, me regjistrim, natyrisht. Kam idenë që është dhënë me mbiemër tjetër, Arbana. Arbana, pse? Jo në Albani. Pikërisht në intervistën e para im tha, kishte ndodhur fill dhe ishte fill mbas shpërthimit tek monumenti Stalinit. Njerëzve u ikte koka dhe këtë frikë edhe për qofte për dhënë një intervistë ne e dinim. Dhe më shumë se kush e dinte korrespondenti kryesor i Zërit Amerikës, regjizori i asaj radio ishte Eles Bibere. Eles Bibere është... Aju tha, e kam ide. Ai më tha, Bujar, ti nuk do ndryshosh emrin, por mbi emrin. Dhe do bësh të mundur, tha, që ne të transmetojmë çfarë ke. Unë atë intervistë të parë e kam marrë rreth 5 minuta dhe gjithë mlefin ashtu me ato radiot amatore, nuk dija se ku ta incizoja sepse s'kishim as magnetofona, ishte luks në atë kohë. Sa intervista? 3 intervista kam dhënë për Iris Mercedes. Që janë në maj? Në maj kam dhënë një intervistë në ditën e pluralizmit të grevës studentëve, që filloi greva e studentëve. Diçka do ta fusim në fund të emisionit me Dhe të fundit që e kam dhënë ditën që populli i Tiranës rrëzoi vampirin komunist, diktatorin më të fundit në Europë, mbas Ceaușescut dhe mbas Stalinit, Enver Hoxhën në qendër të Tiranës. Prap me mbiemër Arbana. Natyrisht, në atë mbiemër, sepse ashtu isha një orë në Zërin e Amerikës, si mund po thoj se isha si një korrespondent. Pastaj u larguat nga Shqipëria. Mbasi e dhash, në atë intervistë ka folur Recep Qose, Ismail Kadare, i nderuari kryeministri Sali Berisha dhe unë. Këto janë në Zërin e Amerikës. E ke të regjistruar? Në arshiva. Jo, se s'kisha mundësi, bile edhe këtë intervistë që kam, që e kam dhënë të dytën, me një huajta një magnetofon, ku kishte magnetofon, ishte luksi madh. Dhe ashtu me atë radion që vinte dhe ikte zëri, e dhash në drek dhe vajta në darkën 6, futa afër radios dhe incizova. Për një vërtet sa jo është vërtet me regjistrim amatores, po është një kënaqësi për mua. Do të lutem regjit do të japin në fund të pjesës së intervistës. Pastaj u largove në mos gabojnë Sa doli demokracia, sa doli, do të thënë, mbas rrëzimit të monumentit e Enver Hoxhës, unë iga tek xhaxha im i aratisur në Australi. Dhe se nuk është aq e lehtë ikësh në Australi. Sot nuk ikën dot. Problemi i vizës është pikërisht në kufinë të pamundurës. Natyrisht nuk të jepte njëri vizë sepse s'kishte në ambasadë. Do shkojon në Greqi në Itali. Im xhaxha ishte interesuar si njeriu që i shkrova gjatë gjithë kohës sepse i shkonin letrat? Tek të mijat po i kanë shkruar. Ne shkruan me lejon të them se si e kam gjetur. Ne nuk dinim asgjë për atë xhaxhat Aratisë. U Aratis në vitin 48. Prej Aratisës së tij ne na pasoi një kalvar i tërë vuajtjesh, jo si familje po si fis. Domethënë nuk e dinim që ishin në Australi. Nuk e dinim se ku ishte. Si arritën ta? Ai kishte qenë pikërisht kur vajta dhe takoi, ai kishte qenë partizan dhe ato më tha. Kjo çudia më e madhe. O nipi im i dashur, tha, unë tha, isha me luftën. Isha në Berat, tha, isha me Ballin, tha, kishte njerëz të zgjuar, tha, kishte njerëz të kamur, tha, dhe luftonin për një nacionalizëm kundër komunizmit, tha, të cilin unë si baba im i cili ishte një nacionalist i mirë, tha, sepse kishin ngritur flamurin në Amerikë me porositet Ismail Gjemalit, tha. Dhe unë desha, tha, që të sillim një kohë të zogut të dytë, tha, me mirëqenie për këtë popull. Prandaj do u futa. Por u bë partizan. Po u futa para se të bësh partizan. Këto mi thoshte kur vajta. Por tha, duke parë një propagandë që po vinte nga sistemi komunist, të cilët do hani me luk floriri, tha, atëre lash atë dhe u futa në rreshtat e
brigadës së 7 sulmuese dhe më vonë të 16. Mirë po tha. I thashun ke vrarë në Gjerman, ke vrarë në një... Po çfarë? Gjermanët dhe ushtrit tha, lere çfarë? U inskenua një luftë, tha, ishim pjesë vërteta e internacionale, po ne nuk kush do bënë lufta, me çfarë ushtrie do bënë luftën. Kur tha Gjermani po vinin nga qafe Kiçokut, tha nga Greku, tha, nëpërmjet përmetit, të gjithë e dinë kush janë në Berat se kush është qafe Kiçokut, sa kemi dëgjuar, ne krijuam 2 barikada, tha. Barikadën 1 dhe barikadën 2, të cilat kanë ngelur 2 lagjet e Beratit sot. Sa kemi dëgjuar ta krizma të qafë Kiçokut, ne morëm ullishten për pjeta. Kjo ishte lufta jonë, tha, sepse u mashtruam, tha, vërtet nga një mafios dhe nga një filan i tij, tha. Pse u aratis në 48-ën, pati probleme? Pikërisht, tu do dalë. Kur pash, tha, fill mbas shtirimit, tha, mua më caktuan, tha, komandant të forcave të ndjekjes nga 3 urat në përmet. Të gjithë e din kush janë 3 urat. Me kufi me zogut, me Greqin. Dhe aty, tha, kam parë se si na thoshin, tha, shko tek filan familje, Zengjini. Zengjini, tha, si që ishin ato shtëpit me 2 kate, Zengjini duhet zbrise në katin e kafshëve të baktista dhe ysmeqari, tha, duhet vinde lartë. Atëherë u abita. Kjo po ndodhte shpesh, tha, mua do kujtohet tash mua do vinte radha te familja ime, dhe ne ishim familje e pasur, tha, babai kishte qenë në Amerikë, kishte mall, gjë, pasuri, tha, ullishta, gjë. Tha, për këtë kauz luftova, tha. I bëra pyetje vetes, tha, dhe më njëherë, tha, vajta në Berat, në një kohë përshtatshme, mora leje, tha, vajtat, dhe i them tim babait, unë kam vendosur të ik. Si patriot që ishte dhe si njeri që e kuptonte se po vinte kuçedra komuniste, dhe më tha, ik o birë, tha, tu bëft rruga e mbarë. Okej, tani si e morët vesh, që rëgjaj që në Australizi, nuk që ashtë e thjesht. Nuk ishte e thjesht. Dhe ne nuk dinim, vinte familja mbasi iku ai sepse filluam, na shikoni shtrembër, na hoqën, të gjithë xhaxhallarët e mi ishin të arsimuar. Flamur në Albani, xhaxha imi ishte laureat matematik fizik. Tani mori dhe titullin mësues i popullit. Atë kohë e hoqën. I hoqën të gjithë. I mati ishte ekonomist, e çuan kooperativë bujqësore. Këta i çuan komunale, zhbirëronin ato fekalet e qytetit. Do thënë, njerëz intelektual të cilët po vuanin për çfarë. Dhe nuk ishte faj tyre, i thoshim, po ku është, se ne ja u kemi dhënë juve, partizan nga partizan ushtar, me ushtrinë e ndjekjes. Atëherë, kur unë kam shkuar në Australi, e kam kuptuar se ai nuk kishte idenë se ç'ndodhte në Shqipëri. Filli për ta gjetur, atëherë kishim një terë informativ si do ta gjenim. S'kishte shans. Nuk dinim, se gjën do të sot që me internet. Shkonim në polici dhe i thoshim ku e kemi djalin, ata thoshin djali juaj ka shkuar në anë armiqve. Kaq. Ime gjyshe e jema e tij. Kaq, si qyshte. Dhe ne ndjenim persekucionin nga të gjitha, unë isha fëmijë dhe i shikoja me dhimbje gjithçka që ndodhte. Shikoja xhaxhallar që qanin, baban që qante, që pse duhet punonte jo në profesionistë. Si e solli shansi pra që të merrë një informacion? Ka qenë një kombinat ushqimor në Berat në vitet 73-75, të cilët prodhonte salcë, po nga që donte ta çonte në Greqi, maunet greke vinin nga Greqia me kuti amballazhi bosh, edhe paketonin këtë salcë dhe e merrnin me çmime qesharake dhe e çonin në tregti. Duke marrë shkas nga këto maunet, të cilat ishin me shofer grek, dhe duke ditur ata anglishtën e çal në atë kohë, sepse kush mund të mësonte anglisht, ishte gjuhë. Arritet të komunikosh me një nga shoferët. I vajta me nga 2 florin të cilit i kishin marrë nga ato sëndyqet e nënave, të gjysheve, ato që i mbani për stolit shkretat. Dhe duke i them për ca majetofon, se ishte diçka që na tingëllonte fort, ishte përveç radhë, majetofon ishte luks. Thoshim, më jep një majetofon të jap këto. Dhe ata thoshin, s'kam. Atëherë aty më lindi ideja që t'i them, kisha dëgjuar për një organizat Red Cross në atë kohë. Kush në kuq, po që mund të gjeni. Që mund të gjendesh dhe dritaren për ta gjetur e kishte vetëm një i huaj. I huaj ishte ky. Dhe unë i thash, të lutem, thash, kam një ja shkruajte me këtë emër Zeni në Albani, i cili nuk e dim se emri dhe një Zeni në Albani. Dhe ai më tha, o djalë, tha, unë këto lek nuk do t'i marr, por tha, atë do ta gjej. Kaluan ja 3 muaj. Erdhi prap greku? Nuk, në atë kohë, në mes të natës që ato maunet vinin, ne i afroheshim me shufsherë se kishim frikë. Po, kaluan ja 3 muaj dhe unë nuk e humba shpresat se Grekus do gjej. Do gjendesh
Pa pritur më vjen policia te dera. Dhe më thot, ju jeni bujar në Albani? Po, i thash. Merre këtë letër se ka ardhur tek ju, tha dhe i një firmë tu. Me atë dilemën, ta marr mos ta marr, po më ngeci në dorë polici dhe e mora. Aty shkruante im xhaxha nga Australia. Më thoshte, nipi im i dashur, unë jam xhaxha jot. Kam dëgjuar që po bën përpjekje të më kërkosh. Pikërisht po të përgjigjen që jam në Australi. Dhe një serë gjëra të tjera, më pyeste me mall si jeni. Që nga i moment unë nuk jam ndarë më kur për të shkruar, se çfarë do humbisja zoti Robert. Në fundit shkollat e larta nuk na jepin. Çfarë viti ishte? Ishte 75. Në 75 në 75 dhe unë nuk jam ndarë që prej atij viti duke shkruar. Ai shkruante mbrapsht? Po, dhe ai shkruante dhe letrat di që do vinte tek unë, se asnjë nga xhaxhallarët, nga fisi nuk i pranonte se kishin frikë. Letrat hapeshin. Natyrisht ja hapeshin. Për këtë punë e hapjes së tyre unë do të them që mbas një 2 vjetësh ne na vjen një letër e cila pothuajse me shkrimin e tij. Na thoshte jam në bitolat e Jugosllavisë, aty afër, i xhaxha. Kam marrë nga Australia. Na thoni çfarë dëshironi? Frigorifer, lavatrice, çfarë doni t'ja u sjellim? I thuaj të gjithë fisit thoshte që t'ja u sjellim ne. E dija dhe e kuptoja që kjo ishte loja e tyre. Ata shkruan në tillë. Kur vajta në Australi dhe i kam thënë xhaxhait që ti ke ardhur në bitola, i tha, ne na kanë ardhur letrat tuaja. Unë tha, jo tha nipi im. Unë tha me tu aratisur në atë kohë tha, e pash apo ndodhte tha. Kalova tek dogana tek kufiri grek me automatik, thira dhe qeni tha nuk më erdhi. I thash pas se qen patriot. Me ato shaka i vetë asaj postës greke tha dhe ata ngritën duart për pije të gjithë. I thash nuk do t'ju vras, kam marrur të dorëzohen. Lash armatimin 2 vjeta kemi ndendur në kampet greke. Pastaj tha na çuan në barit italista dhe në një kamp të madh të cilët kishte shumë europianë dhe do na shpërndanin në të gjithë botën. Kishte europian lindor të cilët ishin ratisur dhe ta. Amerikën kërkonin më shumë? Jo, mua më ra tha, jo ishte edhe më short. Mua më ra në Gjermaninë perëndimore për të shkuar. Mirë po, unë kisha parë që kush ishte në afër në Europë e bënin diversanta dhe e çonin përsëri se ne i njihnim të gjitha skutat e Shqipërisë. E çonin diversanta, po ne kishim lëkurën të humbur tha. Po të vjen në Shqipëri unë do vritesh atë. Dija shumë mirë tha. Se unë me atë punë isha marrë tha, unë po luftoja me ndjekje isha. Atëherë tha, i thash tha autoriteteve të shpërndarjes që dua një vend sa më larg këtij kombi dhe më çuan në Australi. Që atëherë tha unë nuk jam ndarë tha nga Australia tha. Nuk kam parë më. Kishte shqiptar të tjerë në Australi? Pak, shumë pak. Komunitet shqiptar puro nuk ishte, kosovar ishte shumë. Sa kohë ndënjët atje? Unë fillimisht kam shkuar në 91-shin si thash, në fill sa urzuam monumenti, ndajta një vit. Si ju duk Australia është një realitet ndryshe? Ishte një prrall. Ndryshe. Nëse mund ju keni qenë në Amerikë dhe unë s'kam qenë. Australia është një realitet. Australia ishte, mund them se ishte vendi i parë në botë për nga mirëqenie. Një kosto e ulët e gjithë, një mirëqenie e lartë. Kosto, do të thënë, rrogat e larta dhe kosto e ulët e ushqimit me $1 ishte mishi. Ata vetëm hanin vetëm fileto mishi, ata nuk. Ata ruheshin nga të ngrani sot e me çpun nuk vuanin si te ne. Ishte marrë xhaxhaj atje. Xhaxhaj fillimisht punova tha si në miniera, tha se kishte shumë miniera Australia, sidomos Qymyrguri. Dhe zura tha u kamas shpejta, zura ca para tha dhe bashkë me i grek tha bëm një hotel edhe një restorant të cilët i kishte sot e kësaj dite. Ai ka vdekur, po. Dhe në vdekjen e tij në 2002 nuk kam shkuar. E kam varrosur vetë. Sepse vetëm ai mua më thriste. Ai nuk kishte asnjë dashuri për të tjerët. Nuk u kthye, s'kishte dëshirë të kthehej në Shqipëri, kishte frikë. Kjo më çuditi, jo. Jo, tha. Mua tek më vdiq nana babai, tha. Nuk shkova. Dhe nuk shkova, tha. Ato vitet mbasi u aratisa, tha, ju kam shkruar, tha. Ju kam dërguar para, tha, nga $5,000, tha. Disa herë tha ishin malli im tha dhe e dija që t'ju ndihmoja ta hani, tha. Po i thash mua ato parane nuk na kanë ardhur kurrë. Ato i merrte sigurimi i shtetit. Ku mund të vinte para? Nes na vinin letrat e tij, jo do vinte para. Kështu që aty kam parë se si ai vërtet kishte ndërtuar mirëqenien e tij me punën e tij. Nuk të shkojnë ndërmend të qëndrojë në Australi. Shiko, ai mu lut. Apo që e vështirë. Jo, mund të realizojë. Me gjithë familja unë mund të qëndroja, po tipi im për hir të vërtetës nuk e ka pranuar kurrë emigracionin. Nuk kam qenë i kënaqur që të shikoj atë llumin që më kalon aty dhe të flas shqip, të këndoj shqip,
të kem një shok shqiptar, se sa ishte një botë tjetër të cilën unë në atë moshë, ndoshta të rinjt mund ta përqafojnë, por moshat mbi 30 e lartë, Robert, e kanë të vështirë emigracioni. Ndoshta është tipi im që sa haja dot. Por ai mu lut me të gjitha, ri këtu, më thoshte. Hajde këtu, thoshte, nuk rria dot. Por kur iga më ka dhënë $100,000. Më ka dhënë disa herë, më ka dhënë lekë të madh. Dhe me këto lekë dhe duke vajtur lart e poshtë për Europë gjatë gjithë kësaj kohe, krijova mirëqenien time. Në vendin tënd. Disa shtëpi e dyqane të cilat janë ato që mua nuk më bën të jargavitesh mbas. Unë të falenderoj që ishe sot me ne, patëm sot në fokus bujar në Albanin. Pa munges modestie, autori një akti heroik do të thoja në marsin e vitit 1990, për ata që mbase nuk na ndoqen që nga fillimi i emisionit, është autori i vënies dinamit të statujës së diktatorit Stalin, dhe më duhet t'ja them, brezit ri, statuja e Stalinit ka qenë aty ku është sot kampi i ri, Parku Rinia, ku është ndërtesa e Tajvanit, në të dy krahët e bulevardit, në krahët djathtë ose përpara galerisë të arteve ka qenë statuja e Leninit dhe Stalini ishte përballë. Unë e mbaj mend kur kam qenë mbase në Kopës që Stalini ka qenë aty ku sot është Skënderbeu, por duhet këtë qenë një përvjetor i ditëlindjes Skënderbeut kur Stalini u zhvendos. Dhe aty ku ka qenë Lenini kanë qenë, mbaj mend, disa varre dëshmorësh në atë kohë të lartë, diçka e vogël, 4 a 5, nuk e mbaj mend të mirë. Se vitet e tij kemi edhe ne kujtojmë diçka që sot në Tiranë nuk e lën asnjë gjurmë. Dhe në fakt, statuja e Stalinit ka qenë një statujë vrasht, një statujë që e ofendonte Tiranën dhe shqiptarët. Ka pasur një Stalin tjetër në Kuçov, që quhej qyteti Stalin. Stalini që te kombinati Stalin, me një dorë të madhe. Në Shkodër se kam idem. Domethënë Stalini ishte pjesë në Enveri e quante veten marksist ortodoks, marksist stalinist. Koha vet kur rusët, sovjetikët e hoqën, e dojgjën, ne vazhdonim dhe me mbanim. Pikërisht për treguar që ishim ndryshe nga i kamp socialistët, diktatura i përngjante Stalini, domethënë atë njeriu barbar. Dhe Enveri kishte dëshirë ta krahasonte veten me Stalinin. Kur filluan ndryshimet demokratike në gjithë Evropën lindore, filluan të ndodhte diçka edhe në Shqipëri. Unë mbaj mend që duhet këtë qenë vitit, në mos gaboj, 87 ose 88, kur kishin filluar disa lvizje në Çeki, në Çekoslovaki në atë kohë, kishte ardhur një gazetar anglez, Jamie Baker, koleg, miku im, dhe kur kemi kaluar duke shkuar tek Hotel Dajti, më thotë, akoma do ta mbaj Tirana këtë fytyrë të rryer. Nuk mund të flisja lirisht në atë kohë, edhe pse ishim tek edhe e kisha një bindje që mbase në kurs do të arrinim atë ditë që të shikonim tiqesh në statujat në Tiranë. Dhe nuk e kisha vetëm unë. Mjafton t'ju rikujtoj intervistën që Berisha për të parë edhe në Fokus, thotë që unë nuk e ki, vetë Berisha thotë që asnjëherë den që në Shqipëri mund të përmbysej ky regjim, dhe ne do të thotë Berisha në intervistë, do të mbesnim si Kuba e Adriatikut. Por situata percepitoi në një mënyrë, në një shpejtësi të rrufeshme, dhe nuk ishte se ishte presioni i të huajve aq shumë për ta hequr këtë diktaturë, sesa që dëshira nga brenda. Sepse ata ishin gati të bashkëpunonin edhe me Ramiz Ali. Fakti që amerikanët e hapën ambasadën e tyre përpara zgjedhjeve të 91-shit, tregonte se ata mund të vazhdonin të hapnin me ne, edhe duke pasur të klasën e vjetër. Ndërkohë që shqiptarët vriteshin në kufi, shqiptarët guxonin dhe hynin nëpër ambasada, por një shqiptar i vetëm, fillikat, guxoi, tentoi, u orvat, t'i vinte dinamit Stalinit. Mesazhi ishte thjesht, nuk që thjesht dinamit për diktatorin, ishte një shenjë për ne, zgjohuni. Kishte qenë një gjumë letargjike gjatë, 40 e sa vite, por atë që thashtë në fillim të emisionit, që brezat, jo se ishin breza frikacak, por e dinin se sa e ashpër ishte diktatura, sa e dhunshme.
Dhe po të bëjmë një paralele, ne sot kemi mundësi të lexojmë, shikojmë, marrim rastin e Gjermanisë lindore. Në qoftë se ai mur Berlini do kishte qenë në Shqipëri, dhe në qoftë se do të ishin sjell ndaj nesh, si ishin sjell ndaj gjerman lindorëve, kishin ikur 3 milion shqiptarë. Domethënë ikte gjermanë lindori, as nënën s'ja internonte, as babai nuk e internonte, as vllai nuk e hite nga puna. Rinte 2-3 vjet, paguante shteti gjerman i perëndimit 50.000 marka, dhe shkonte me vete nëna, motra, shumë herë më e butë. Unë nga përvoja ime e kam, kur shkoj në këtë vendet ish Evropës lindore, kur të thonë që kemi këtu një profesor që ka bërë shumë vite burg, dhe unë kujtoj se do këtë bërë 25 vjet ose 30 vjet, 8 vjet, 9 vjet. Pra, me destalinizimin, Evropa lindore shpëtoi. Kjo nuk ndodhi tek ne. Krushovi e kishte si synim të largonte dyshën diktatoriale, Hoxha, Shehu. Por përsëri, shqiptarët më të dëruar se shumë e duruan. Dhe mjafton të them që Kosigini, i cili më vonë do të bëj edhe i pari i sovjetikëve, shefi KGB-s, në Kongresin e 4 të Komitetit të Partisë Punës, ka bërë thirrje që ne jemi kundra Hoxhës dhe përsëri Hoxha me shans, por edhe me një lloj mbështetje nga fqinjët, po bota ka qenë e komplikuar dhe ndërlikuar. Ne duhet jemi mirënjohës për të gjithë ata që u vranë, që u internuan, që u burgosën, që rrezikuan dhe bën që të vonin familjet e tyre, por duhet jemi mirënjohës edhe për njerëz si Bujar Albani që është sot tek ne, të cilët me aktin e tyre përshpejtuan të ndodhte ajo që ne nuk e kishim menduar kur do të ndodhte. Dhe tani në qoftë se bëjmë një analizë mbas 20 sa vitesh që nuk janë pak, të duket se ka qenë diçka si edhe irreale, se si rrezikonin njerëzit në atë lloj mënyre. Domethënë, përpara hedhjes bustit, gjoksin përpara tankeve të ura dajtit, që ata edhe nuk të falin. Ose se ikshin të rinj, jo të rinj vetëm djem, edhe vajza. Kam rastin e një vajze nga Tropoja, e cila ka shkruar me të fejurën dhe e kanë vrarë. Më ka ardhur me mesazh emri i saj. Ose një çift nga Shkodra të vritesh në rrushkull. Pra, të konsiderosh rrushkullin pikë kofitare. Dhe jo vetëm të vriteshin, unë kam pasur dëshmëri në emision, në mënyrë makabre ndaj trupave të tyre janë sjellë në mënyrë barbare. I kanë djegur, i kanë lëshuar qenë të kufirit, pa pikën e respektit dhe dinjitetit. Pra sollëm tek ju një pjesë nga historia e 20 viteve të fundit. Jemi në 100 vjetorin e pavarësisë, por pranverën e madhe nga 90-ta këtej nuk duhet të harrojmë dhe ju duhet të jemi mirënjohës të gjithë atyre që vunë një gur në këtë ringjallje të re të kombit tonë të lashtë. Bujar, faleminderit. Ju falenderoj dhe unë. Faleminderit.